Mirë se vini në dhjetor, shigjetari. Gjëja më e mirë që mund të bëni është të qëndroni realist. Kjo është një kohë e shkëlqyeshme për të mbaruar projekte. Sigurisht, mos u përpiqni shumë dhe mos u mundoni shumë për të arritur përfundimet sepse ato do të arrijnë lirshëm. Ato që keni filluar muajin e kaluar, do t'i mbaroni këtë muaj dhe kjo është e sigurt. Ju keni nevojë të brendshme dhe do të siguroni shumë energji, pra do të keni mjaftueshëm energji për t'u marrë me çështje të vogla që doni t'i zgjidhni. Ato çështje të cilat u vonuan ose nuk përfunduan, tani do të përfundojnë natyrshëm. Kështu që prisni, sepse një kohë e mbar po vjen për ju. Përfundimi do të jetë që përreth kohës së Krishtlindjeve duhet të bëni planifikime për blerjet ose bëni një listë se çfarë do të blini ose ndoshta ku do të udhëtoni, që të mos zvënoheni në atë kohë se nuk jeni shumë të mbështetur nga planeti. Qëndroni pozitiv, ky tension do të kaloj shpejt. Tensioni ka të bëjë me biseda midis miqve ose ndoshta kolegëve, por gjithashtu qëndroni simpatike dhe t'jeni me atë shpirtin tuaj të shpërndarjes së energjisë pozitive, ashtu si t'ju jeni me entuziast. Qëndroni pra entuziast, se kjo Krishtlindje është aq bukuroshe në vetvete, sa do të bëni shaka, do të kënaqeni, do të lënë gjurmë në jetën tuaj këto festa, si rrallë ndonjëherë. Prandaj përpiquni të mbaroni punët nëse mundeni. Vërtet nuk ja vlen të shqetësoheni, sepse ndoshta biseda të grave, ndoshta do të ju krijojnë konfuzion. Ndoshta mund të krijojnë pak konfuzion, megjithatë, kjo është një kohë fantastike në lidhje me paratë dhe burimet personale, shumë fat, shumë miqësore kjo kohë, shumë e dobishme. Tashmë do të keni më shumë se shumë, po përpiquni të merrni vendime të duhura, pra të merrni vetëm ato që ju duhet. Do të shkëlqeni, do keni shumë energji. Është një kohë për të shijuar. Viti i ri do të jetë i shkëlqyeshëm, do të jeni të lumtur, është një atmosferë lavdishme. Festoni pra tani të gjitha sukseset e vitit 2019. Dhe sidomos kjo do të jetë për ju do hapni një shishe shampanjë për shkak të bollikut të madh që do të keni, për shkak të aftësive tuaja personale, për shkak të ambicieve tuaja, do të rriten financat tuaja, do të keni mundësi për t'i bërë realitet qëllimet tuaja, do të keni ndryshime në financa, bollik. Çfarë do mund të planifikoni tani në me jetën tuaj, dhe çdo gjë që do të planifikoni, do të jeni aq praktik tani sa do të ndodhë. Lumturia juaj e madhe tashmë është që gëzoni shumë mbështetje nga njerëzit përreth, veçanërisht në fushën e shëndetit, punës, miqësisë, ose rutinës së përditshme, gjërat e përbashkëta që bëni me të tjerët. Tani do të keni aftësi fizike të mirë, lidhje miqësore, aftësi praktike, emocionale, aleancat me njerëzit që punoni do të jenë shumë të mira dhe investimet tuaja do të jenë shpërblyese. Pra tashmë ju mund të ndiqni në këtë fazë të jetës synimet e vërteta në jetë. Është koha juaj. Përdoreni këtë kohë të artë me mençuri, mos harroni se financat, gjërat materiale do t'ju ndihmojnë t'i arrini qëllimet tuaja të vërteta. Për tani ndoshta ndiheni sikur nuk jeni aq në pozicionin e duhur, por gradualisht do të shikoni, sapo të vazhdoni pak në kohë, do të jeni të qartë, të sigurt. Ju lutem për të mos nënshkruar asnjë kontratë derisa të ketë kaluar mesi i muajit.